idhnimi mes antarëve të familjes. Edhe kjo ndodh fatkesisht. Sa e sa familje, familja, vëllezër, miqëllar, janë të idhnuar mes veti, edhe për gjëra banale, se po që se idhnohen për gjëra të mëdhoja, ndoshta ishin kuptu, ama idhnimi tyre për gjëra banale, për gjëra të vogla, sikur se ndëgjova para një kohë të shkurtër, se vdish njëri për xhamatlive, në vorimin e tij, vëllau i tij s'ka ardhur. Vëllau i tij, para më ndo. Hajde në dunjon, se e kënë gjallë ki pas idhnim. Po adhe në vdekje me mojtë idhnim. Edhe në gjenazë mësë me shku. Kjo është, dhe dhe nuk ka, jo është poshtë, kjo është thellë tokë me hi. Kjo është vdekje të kënë gjallë. Kjo është katastrofë. Edhe andaj nëse na dim raset të këtila që njështë janë të idhnum, dhe i këtive duhet me ndërhymi i pajtu. Me të rejtë vërrejtë dhe me i fiksu në mëndë Zotit. Se nesër dhe ti ki me vdekje, në është jetë vetë, s'ka kush të qënë gjenazën në vërë. Nuk jetohet vetë. Nëse idhnimet banale duhet me te i kalu. Po edhe nëse janë të mëdhoja, a nuk e kemi pa na se hasmit me zvete pajtohen. Shtete që bëjnë luft me vite pajtohen. Njerëzit që i është vrarë djali i ri në fund e zgjatë dorën në pajtimin dhe pajtohet dhe falë gjakun e ti me vllahun tanë për gjërat kota me majtë i dhënim, do të mi kapë mi dridhë pa këtë njerëz. Me ashkun atë gjahiljet që ka në kryje dhe në zemër, edhe atë inat kotë shejtanor që ka në zemërën e ti, edhe me pajtu me vllahun e vetë. Nuk mundet me pasë kësi rastet këqia shoqërit e tona. Unë e për vetë u habita. Nuk më kështë e marrë media që mund me pasë shoqërit tona njërës të këtilë. Që mbajnë një vnime dhe vëndekje. Kjo është gjahilet i ullët, i poshtë, të cilën du të luftojmë të gjithë na dhe të mos lejmë të këtë kësi raste. Dhe të jemi element i pajtimit të njerëzve dhe për hapjes e rahmetit të Zotit mes njerëzve.